Garat në ligën balkanike po vazhdojnë si pas kalendarit të stinorit pranveror. Në këtë edicion prej 5 skuadrave 2 nga Kosova, Peja dhe Raoveci, një nga Shqipria, Vlaznia, Shkodrës, një Bulgare, Akademik, Bultex, 99 dhe një Malazeze, Ibar, Ngarozhaja. Bazuar në rënditin e tabel, rivaliteti ka ngritje e bashkë më të pritë qëllëcijësia të jetë në nivelin e dëshiruar. Për deri në pjesën e partë të kampionatit dominoj skuadra bulgare Akademik Bultex 99, e cila imposhti i pandër një problem kundështarët dhe me shumë të drejtë zuri vendin e parë për dimruar kampioni vjeshtës në këtë ligë. Peja në finisht të garave të pjesës e parë u konsolidua duke bërë hapat të sigur dhe i të kreut të rënditjes. Aktualisht peja është e dyta me një të pikë, prej 7 neshe e ka fituar 4 nëse i ka hubën 3. në sinorin vjeshtor nuk pati asë paracitje dhe asë rezultatet të mirë. Kjo skuadër deri tani ka vetëm një fitore ndërsa ka pasur 5 duele për të klasifikuar në vendin e parafundit të pesin. Bilanca e njëjtë ka dhe Vllaznia e Shkodrës, e cila ka pasur deri tani 5 herë dhe ka fituar vetëm një takim për të përfunduar në fundin e tabelës së klasifikimit pas 6 xhirove. Java 7-të e Ligës Ballkanike do të përmbyllet nesër me duelin Rauvec Vllaznia e Shkodrës, që do të zhvillohet në palestrën e sporteve me Zaire Isma në Rauvec për orën 19:00. Ky ballafaqim vlerësohet e jetë interesant për faktin se pikrisht janë këto dy skuadra të cilat në fundin e renditjes. Mbasë ky element mund të jetë që post këtë rivalitet, por edhe interesim për ta përcjellur lojen, pasi që rivalet me fitore do të bëjnë një hap drejt largimit nga pozitat aktuale. Rauveci ka përparësi në ratë të partë të terenit i koqirë, si dhe ka filluar e stinorin pramveron në elitën tonë, komponente që e ja favorizojnë në këtë balafashim. Raoveci në fakt kishtë hyrë në këtë kampionat të ligës balkanike me shumë amici, por se rezultatet e registruara ishin shumë zhgënjyse. Realisht nga vlasnia Shkodës nuk është pritur që të bëjnë në një rezultat për të uvequar, njësur nga shumë faktor e në rrallë të parë se skuadra tjera ishin në formë më të mirë se sa Shkodranët. Takimi në esëm Raoveci do të nëzirë në shesh pregadite që kanë bërë këto skuadra, jo vëtëm për këtë përbadhje, por edhe synimet që ato kanë në vazhdim garave në këtë ligë. Palesa me zajri isme në Ravec në jese për eurës 90, si zakonisht pritet të jetë e mbushur me dashamirët e kësaj loje për ta motivuar edhe më shumë skuadrën e tyre, për edhe për të kryuar ambjente të këndshëm sportiv. Nuk ka dilemë që si rivalet kanë imperativ të njëjtë fitoren, e cila sigurisht se nuk do të arijet letë, da edhe kësheria për këtë lojë rritet, si kur edhe objektivat që kanë kundështarët.